Përshëndetje të gjithëve të dashur miq. Mirë se keni ardhur. Mirë se keni ardhur. Faleminderit. Të ftoj të vazhdojmë lojën. E pra, të dashur miq, ja ku ristartojmë sërish show quizin më të famshëm në botë, kush do të bëhet? Milioner! Si keni kaluar këtë javë? Mirë? Optimist, të qeshur, fytyra më të bukura shikoj sot, Dhe kjo besoj të kthehet në një shpresë të mirë për lojtarin tonë Elton Demollari, i cili e ndërpreu lojën në pyetjen e tretë dhe nuk mundi ta vazhdonte për shkak të efektit kohor, pra mbaroi koha fizike e showut. Shoqërues përsëri sot ke marrë me sa shikoj babanë. Më falni se radhën e kaluar nuk ju pyeta çfarë profesioni keni zotëri? Po. Unë kam qenë inxhinier. Inxhinier. Elektromekanik. Inxhinier. Shumë bukur. Në përgjithësi ne shqiptarët kështu e kemi si shprehje, por ka edhe fëmijë që prindit investojnë gjithçka në jetën e tyre që fëmija të bëhet i mirë, po ke parë ndonjëherë që edhe nuk nuk ecën, nuk ecën. Për shembull, bie fjala është e vjetër dhe e lashtë e stërthënë, por mua më ka shijuar gjithmonë ta përmend. Një prind investoi gjithçka për fëmijën e tij që të paguante për shkollën, të mbaronte shkollën e lartë e të tjera të tjera. Dhe një ditë djali vinte nga studimet, erdhi në shtëpi atje në fshat. Dhe gjithë kohën e shikonte ditën e parë djali mbi një fletore, se ç'shumëzonte, se çfarë zbriste, se çfarë mblidhte, 3-4 ditë. I tha, o bir, i tha, ke ardhë të pushosh këtu në fshat, tha se po të shikoj prapë me libra, mos lexo shumë, ça po mbledh? Jo, baba, po shikoj, tha, si ka mundësi, po bëj me matematikë, trau i drurit atje lart, tha, si ka mundësi që lopa ka hypur atje dhe ka bërë bajgën. E pa babai, Bir o bir i tha, të dërgova për të bërë mjeshtër, tha, po qenke bërë trap, tha. Po kur trau ishte poshtë në tokë, tha, kaloi lopa i bëri bajgën. Ne s'e hoqëm, tha, dhe vumë atje lart. Fare thjesht. Ua! I tha djali. Atëherë, vazhdojmë lojën Elton Toni. Po. Pyetja e tretë është. Nëse dikush kërkon të mësojë për njerëz të humbur, cilin televizion duhet të ndjekë? Të shikojë. A. TV Klan, ABC News, ABC më pëlqen mua, TVSH apo MTV? Patjetër TV Klani. E saktë. E saktë. Vazhdojmë me pyetjen e katërt. Me çfarë pasaporte duhet të pajisesh nëse dëshiron të udhëtosh në zonën Schengen? Milimetrike, biologjike, biometrike, sociopatike. Atëherë? Përgjigja ime përfundimtare është C, biometrike dhe shyqyr Zotit që u liberalizuan vizat për shqiptarët. Edhe shumë shpejt edhe për Kosovën, edhe për Kosovën. Saktë, Shpresoj. Saktë, saktë. Jeni në 150 euro. Vazhdojmë me pyetjen e pestë. Sporti që më së shumti i ka sjellë medalje Shqipërisë nga garat ndërkombëtare është peshëngritja, volejbolli, noti, shahu. Patjetër sporti që ka sjellë më shumë medalje dhe që krenohet Shqipëria faktikisht janë peshëngritësat tanë me brezi Erkan Qerimi me shokë dhe them përgjigja përfundimtare është peshëngritja A. Përgjigja jote përfundimtare peshëngritja A. Domethënë ti ke mendim të keq për notin me fjalë? Patjetër, po është... jo, jo se ka mendim po, negativ, por nuk po është ai noti... Në Olimpiadën e fundit në Pekin, notari ynë që mori pjesë në maraton, mbriti dy orë më vonë nga gjithë të tjerët. Edhe kur mbriti, doli si fitimtar, tha ku janë të tjerët, tha shikonte nga mbrapa. Pa menduar që ishte i fundit. Je i saktë, je i saktë, je i saktë. Elton, edhe pse pate një luhatje në pyetjen e dytë në të cilën kërkove ndihmë, por në këto momente duhet të kuptosh se ti, në këto momente, duke ju dhënë unë çekun prej 250 euro, ju keni nisur rrugën për t'u bërë... Faleminderit. Me gjithë entuziazëm, gjithë entuziazëm, patjetër karikohu, më i qetë, mos u nxito, që të japësh përgjigje të sakta dhe të ecësh më lart deri tek premio, patjetër. Pse ky është qëllimi? Pyetja e gjashtë. EKG ose EKG është shkurtesë për paraqitjen grafike të punës së veshkave, mushkërive, zemrës apo trurit. Elektrokardiogram është shkurtimi EKG dhe patjetër që unë jam i, i mendimit Përgjigja përfundimtare është C, i zemrës. Pra përgjigja juaj përfundimtare është C, i zemrës. Si thoni, e gjeti? Po! Saktë. 350 euro. Shkojmë më tej. Pyetja e 7. Atëherë pyetja e 7. Kush mund të jetë sedimentar dhe metamorfik? Retë, pyjet, shkëmbinjtë apo lumenjtë? Përgjigja ime përfundimtare C, shkëmbinjtë. Po pse vrapon kur përgjigjesh apo është pjesë e sigurisë kjo? Jo, nuk puna tek siguria. Nëse, domethënë, më pëlqeve që ishe i saktë, por edhe mos vrapo kur përgjigjesh. I saktë. I saktë, i saktë. Vazhdojmë me pyetjen e tetë. Nëse një film i yni cilësohet si më i miri në festivalin e Venecias, çfarë trofeu fiton? Palmën e artë, Ariun e artë, Leopardin e artë, apo Luanin e artë. Se të thoshja gomarin e artë, s'është kapur akoma kjo që të mendohet. Gjithsesi, pse mos ta nxjerrim dhe një çmim të tillë. Atëherë, mos u nxito. Tani di që Ariu i artë jepet në festivalin e Berlinit të filmit. Mm -hmm. Luan të artë s'besoj të ketë, s'kam dëgjuar, dhe leopard të artë. Ndoshta në bazë të kujt, asaj njohurive të mia personale që kam rreth botës së filmit. E njeh me fjalë botën e filmit në përgjithësi? Në përgjithësi, këto, të themi, filmat i ndjek, jam i pasionuar mbas filmave, por të themi mbas festivaleve dhe jo dhe aq shumë. Di që festivali i Venecias është një festival me famë botërore, shumë po, një ndër festivalet e famshme, po? Di që këtë sezon kryetari i jurisë do të jetë Roberto De Niro për në festivalin e S'e di, s'më ka thënë një Roberti fare, si s'më ka thënë? S'më ka marrë as në telefon. Atëherë mendoj... Nëse është një fakt që ma the dhe kur të mbarojë emisioni do të marr, vetëm mundohu mos nxitohesh dhe në momentin që e shikon se ke dilema, mund të përdorësh dhe ndihmat, ke ndihmat, ke 50 me 50, ke telefonoj një mikut, Jam i, besoj jam i sigurt në atë që di, domethënë, aq sa di, informacionet e mia personale. Përgjigja përfundimtare është A, palma e artë. Palmën e artë. Përgjigja juaj përfundimtare ishte palma e artë. Sulejman Demollarin ke të bësh? Po. Njifesh? Çfarë ke? Jemi një fis. Futbollisti i madh i kombëtares, i Dinamos, mesfushor i shkëlqyer, golshënues i shkëlqyer. Gabonte shumë pak, apo jo? Demollar për Demollar, por ti gabove, se këtu, domethënë, ke dhënë përgjigje të gabuar. Palma e artë jepet në Kanë. Në Venecia jepet Luani i artë. Pra, mbeteni në kuotën e 250 euro dhe në këto momente ju jepni fund kësaj gare, kësaj loje. Megjithatë unë ju falenderoj që ishit pjesë e show quizit tonë dhe ta përshëndesim dhe ta përcjellim Eltonin. Faleminderit. Faleminderit juve. Vazhdojmë me 8 kandidatët e rinj që do të jenë pjesë e garës për të fituar premion e madhe prej 50.000 euro. Le t'i prezantojmë kandidatët. Fatmir Hoti, Junik. Fatbardha Zenullahu, Shkup. Isa Govori, Prishtinë. Ardian Sejdiu, Kumanovë. Burim Skënderi, Prizren. Xhemile Abazi, Shkup. Agron Maloku, Prishtinë. Gjergj Robo, Korçë. Ju uroj mirëseardhjen të dashur miq. Më vjen mirë që e ndiqni dhe bëheni pjesë e show quizit më të famshëm në botë. Kush do të bëhet? Milioner! Bravo! Veçse duhet të kuptojmë që nga 8 kandidatët vetëm njëri do të jetë pjesë e lojës në vazhdim. Dhe për këtë kemi gati lojën për gishtin më të shpejtë. Ju do t'i përgjigjeni pyetjes saktë dhe natyrisht më i shpejti do të ketë fatin për të qenë përballë për të. Ja ku jemi me kandidatin e radhës, Gjergj Robo, vjen nga Korça, ka përfunduar për histori dhe ekonomi, dy fakultete, ë? Po. Bravo. Punon si menaxher ku? Në një hotel në qytetin e Korçës. Po, bukur shumë. Ndërsa pjesëmarrjen në Milioner e ka si dëshirë të madhe. Duke patur dëshirë, besoj se... Po, dëshirë thjesht për eksperiencë, domethënë, pastaj çmimi nuk ka rëndësi, sepse unë e kam parë këtë emision edhe kam dëshirë të marr pjesë. Shumë mirë, pëlqen. Në përgjithësi, kjo tregon që në një farë mënyre ke qenë gjatë gjithë kohës interesuar të lexosh, të po, kërkosh, të dish. Po. Pastaj kuizet veç të tjerave janë një ushtrim shumë i mirë për trurin, apo jo? Sigurisht. Dhe si menaxher që je, ju keni ardhur i shoqëruar? Unë kam ardhur i shoqëruar nga e fejuara ime e ardhshme. E fejuara jote e ardhshme? Po. Pse tani jeni në prova? Jo, faktikisht po bëjmë përgatitjet për fejesë. Gjithsesi ju përshëndes. Ju jeni? Paviola. Quhem Paviola. Fabiola. Paviola, Paviola. Ola. Ola, po. po. Si e ke besimin, Gjergji do shkojë larg sot? Po shpresojmë. Domethënë, me aq sa e njeh si e parafejuar, se po të ishe e fejuar, do flisje më ndryshe. A? Shpreson? Ndoshta po, po. Edhe unë ju uroj që ju të largoni këtej me rezultat sa më pozitiv. Atëherë, Gjergji besoj se i njeh rregullat e lojës, po gjithsesi unë jam detyruar që t'ua rithem ato. Janë 15 pyetje, të ndara në tre nivele, niveli i parë garantuar 250 euro, niveli i dytë 1750 euro dhe premio e madhe me 50.000 euro. Njëkohësisht, keni tre faktorë ndihmës. Telefonoi një miku, ndihma e publikut, ky publik magjik, që të shoqëron dhe mbështet në çdo moment dhe 50 me 50. Edhe natyrisht me premion prej 50.000 euro është ti nis rrugën për t'u bërë pra milioner! Është ajo kënga e famshme Zjarr e flakë brigadë e parë. Ishte kohë e luftës e partizanëve. Atëherë, Gjergji jemi gati për të filluar garën? Po. Atëherë, pyetja e parë. Nëse një objekt i vëmë kazmën do të thotë se prishim, ndreqim, hapim, mbyllim. Përgjigja ime përfundimtare është A, prishim. A, saktë. 25 euro, vazhdojmë. Pyetja e dytë. Ç'orë mësimi zhvillohet në klasë nëse flitet për bemol, diezis dhe solfezh? Fizikë, muzikë, histori apo gjeografi? Unë e di përgjigjen e saktë dhe ajo është B-ja. Përfundimisht, përgjigja përfundimtare është B, muzikë. E saktë. E saktë. Dhe nuk do ta falja këtë se edhe nga Korça. Pra në këto momente ju jeni me 50 euro. Vazhdojmë pyetjen e tretë. Pyetja e tretë. Në kërkim të kujt është gjithmonë një reporter? Lajmit, arit, lavdisë, dashurisë. Përgjigja ime përfundimtare është A, lajmit. Saktë. Saktë. Ju në këto momente shkuat në 100 euro. Pyetja e katërt. Thirrja nën armë nënkupton mobilizim ushtarak, ftesë për gjah, kërcënim, pengmarrje. Përgjigja ime përfundimtare është A, mobilizim ushtarak. E ke bërë ushtrinë? Jo. Saktë. Saktë. Saktë përgjigja jote, saktë edhe që s'ke bërë ushtrinë. Bukur shumë, 150 euro kalojmë në pyetjen e pestë. Romani Komisari Memo i Dritëro Agollit është ekranizuar me titullin pra në film I teti në bronz, Shtigje lufte, Malet me bleri mbuluar, Prita. Gjergji, këtu në Shqipëri ke jetuar gjatë kësaj kohe apo po, jashtë po, shtetit? Në Shqipëri. Po këto filma janë dhënë e stërdhënë aq. Janë dhënë e stërdhënë, po mua po më ngatërrohen për dialogjet e filmave përmendësh. Urdhëro? Unë kujtoj vetëm i teti në bronz nga këto që kam kështu që e kujtoj po, për momentin. Atëherë përgjigja jote përfundimtare është? Përgjigja ime përfundimtare është A i teti në bronz. Përgjigja juaj përfundimtare i teti në bronz. Ah, mor Gjergji, mor Gjergji, ça të them unë, domethënë, po gjithsesi unë edhe gjithë të tjerët mendojmë që të bëjmë pak pushim, kalojmë për pak minuta publicitet. E pra të dashur miq, ja ku rikthehemi sërish në show kuicin më të famshëm në botë, kush do të bëhet milioner dhe jemi këtu me kandidatin e radhës, Gjergji Robo, i cili në këto momente sapo ka dhënë përgjigjen për pyetjen e pestë. Romani Komisari Memo i Dritëro Agollit është ekranizuar me titullin I teti në bronz, Shtigje lufte, Male me bleri mbuluar apo Prita. Dha si përgjigje përfundimtare i teti në bronz. Kjo ishte përgjigja juaj. Po. Mendon se je 100% i bindur se je i saktë në përgjigje dhe çfarë kujton nga ky film? Për shembull, më thuaj ndonjë emër aktori. Ndonjë emër aktori... Kush ishte komisari Memo? Tashi nuk më vjen ndërmend, po mbaj mend që kishin... Për shembull, kush ishte Sali Protopapa? E ke jo, nga Korça. Nuk e, nuk e mbaj mend për moment. Ore, do që do që me! është i madhi Pirro Romani, mor zotëri. Pirro Romani. Mevlan Shanaj, komisari Memo, Luan Yllka Mujo. Luan Behxhet Nelku, një emër që edhe pse nuk nuk rron, është me të vërtetë një emër i madh i teatrit dhe kinemasë shqiptare. Është ekranizuar, pra është vënë, është regjistruar më saktë me mjeshtri, filmi i realizuar nga Viktor Gjika. Pra, në vitin 1970, gjithsesi i dhamë këtë informacion më tepër për auditorin, më tepër për telespektatorin, ishte përgjigje e saktë. Ju në këto momente kaluat në 250 euro. Ju pra bëheni fitues i çekut të parë 250 euro. Faleminderit. Uroj të shkoni më lart. Faleminderit. Ola, si po të duket i parafejuari? Shumë mirë. Mirë. Gjergji, Nuk e di kush është problemi që të krijon një lloj fobie, për shembull nga kush ke frikë? Nga po, qentë, nga minjtë, nga çfarë? Jo, qentë dhe minjtë jo. Janë disa kafshë të tjera, kryesisht insektet. A insektet? Çfarë ke nga insektet? Kush? Po, ata që vështirë të gjenden në në Shqipëri, domethënë, nuk e di. Për shembull, nuk e di, akrepi, nga akrepi kam shumë frikë. Akrep ka në Shqipëri sa Të bësh festival po deshe, po. Akrepat, po ata të mëdhenjtë fare. Se, po, se lexova në informacionin që ju keni dhënë, ju kanë pickuar një herë 7 grenza. Po, është e vërtetë. Ku të kafshuan o Flori? Ka qenë, jo, ka qenë, faktikisht ka qenë, ka qenë verë. Ka qenë verë. Ti do të pickojnë në dimër grenzat? Po në dimër jemi të veshur, nuk kanë të pickojnë, po. Po. Ka qenë verë dhe unë po, unë po, unë po ecja diku ku një koshere grerëzash ishte... Kalove ti para rrugës së grenzave të panë ato ça do ky nga lagja jonë, pam pam pam. Ë? Po, në rregull, Gjergji në qoftë se do jeni fitues i 50.000 eurove, çfarë do bëni me këtë shumë? Përveç asaj që 55.000 do ja jepni Olës. Këtë... Gjëja e parë që do bëj është të bëj një udhëtim, por pasi të kem nxjerrë pashaportën biometrike. Mirë shumë. Uroj që të shkosh sa më gjatë dhe pse mos të mbërrish edhe në premion e madhe. Atëherë vazhdojmë me pyetjen të cilën ju automatikisht kaloni në 350 euro, pyetja e gjashtë. Përfundimi që del nga krahasimi i të ardhurave me shpenzimet kur mbyllim një llogari quhet Transaksion, bilanc, saldo, debi. Ju jeni menaxher apo jo? Po, por jo financier. Kur krahasohet të ardhurat me shpenzimet, në këtë rast del fitimi që ka një firmë, domethënë krahasohen të ardhurat dhe heqim shpenzimet del fitimi. Ë kjo quhet bilanc në përgjithësi, edhe në këto muaj bëhet bilanci, mbyllja e bilanceve në firmat nga janari deri në mars. Atëherë përgjigja juaj përfundimtare është? Përgjigja ime përfundimtare është bilanc, B. Sakt, sakt, sakt. Mundohu të mos nxitohesh. Njëkohësisht ke ndihmat që mund t'i përdorësh, po. sepse realisht edhe niveli i pyetjeve sa vjen dhe vështirësohet. Vazhdojmë me pyetjen e 7. Cila nga këto skuadra sportive quhet Globe Trotters? A. All Blacks Dream Team i NBA Basketbollistët e Harlem apo All Star Game? Ke njohuri mbi basketbollin? Mbi shumë pak. Shumë pak. Nuk kam shumë njohuri mbi basketbollin. Mhm. Prandaj do do doja të shfrytëzoja një ndihmë. Po, çfarë ndihme do ti? Do doja të shfrytëzoja ndihmën 50 me 50. Po ku i ke dilemat që të vesh 50 me 50? Kush mendoni, ku mendoni se jeni më afër? Nuk e di, ndoshta unë nuk kam dilema, por duke qenë se këtu përdoret fjala globe, mendoj se ka të bëjë me me All Star Games ose Dream Team i NBA-t. Domethënë këtu jam, unë në këto dy jam në dilemë. Por okay. do po. dëshiroja 50 me 50, jo 50 me 50. Atëherë regjia, ju lutem dy versione të cilat janë më pak dobishme. Hmm. Asnjëra nga ato që ju zgjodhët. E nise me globin dhe e bëre globin lëmsh. Pra jemi tek All Blacks dhe basketbollistët e Harlem. Nuk e ke dëgjuar ndonjëherë këtë emër? Jo, faktikisht jo. Gjithsesi, unë po? një përgjigje një përgjigje do e. Mos u nxito, mos u nxito. Duhet të kuptosh, në qoftë se ti e ndjen se nuk po ecën mirë dhe shikon që Më tepër është ngjyra zi se sa ngjyra jeshile, në cilën mund të shikosh. Mirë, po pyesim mirë publikun në këto dy alternativa që kanë ngelur. Ndihmën e publikut. Po. Jeni gati për ndihmë ju? Bëjmë gati pultet telekomandën, publiku. Jemi gati. Atëherë, pas variantit 50 me 50 kanë ngelur dy alternativa, cila nga këto skuadra sportive quhet Globetrotters, All Blacks, Basketbollistët e Harlem. Dua përgjigje të saktë. Jemi gati, votimi fillon tani. Të shikojmë ç'përgjigje ka dhënë publiku. 30% All Blacks dhe basketbollistët e Harlem 70%. Atëherë? Atëherë po zgjedhim alternativën që ka zgjedhur dhe vetë publiku. Përgjigja ime përfundimtare është C, basketbollistët e Harlem. Basketbollistët e Harlem. I thuaj publikut faleminderit. Shumë faleminderit. Sakt, sakt. Vazhdojmë me pyetjen e 8 ju në këto momente jeni me 500 euro në xhep. Mundohu mos nxitohesh, ke përdorur dy nga ndihmat, ke dhe një ndihmë tjetër të madhe. Vazhdojmë pyetjen tjetër. Pyetja e 8, cili kaloni 650 euro. Pyetja është Cila vegël përdoret për të matur në milimetra sasinë e ujit të shiut që bie në një vend të caktuar brenda një kohe të caktuar? Kronometri, pluviometri, barometri, spektroskopi. Barometri me sa kam njohuri unë, përdoret për të matur trysninë. Kronometri përdoret kryesisht në atletikë për të matur kohën. Mhm. Dhe unë jam pothuajse 100% i sigurt tek alternativa B, pluviometri. Pluviometri. Pra, Kështu që përgjigja juaj përfundimtare. Përgjigja ime përfundimtare është B, pluviometri. B, pluviometri. Sakt. saktë. Ju kaluat në 650 euro. Vazhdojmë me pyetjen e nëntë. Zbutja e gjendjes së acaruar në marrëdhënie diplomatike ndërkombëtare ose në mes dy shteteve njihet si detant, detencion, demision, garanci. Vetëm fjala garanci, vetëm alternativa garanci për mua është një fjalë e njohur. Tre të tjerat, nuk e di, unë s'i kam dëgjuar ndonjëherë. Për mua i shoh për herë të parë. Por në lajmet e është dhe mundësia ndonjëherë të marrësh pjesë në zbutjen e marrëdhënieve midis dy Sigurisht. Që se ke të bësh. Kjo nuk është një fushë, po, domethënë. Ke dëgjuar, ke lexuar. Kam lexuar, kam dëgjuar dhe sigurisht në ka sot në botë marrëdhënie diplomatike të po, acaruara. Gjithsesi, përderisa informacionin e ke të cunguar. E kam e kam dëgjuar si fjalë, domethënë që filan shtet, domethënë ka dalë garant për një shtet tjetër, domethënë po. Përsëri po flasim për një veçori tjetër, për zbutjen e marrëdhënieve, acarimeve. Po gjithsesi, në qoftë se nuk e di ti, mund ta dinë miqtë e tu. Ke dhe ndihmën tjetër. Telefono një mikut, kështu që mund të përdorësh miqtë. Faktikisht nuk mendoj se mund të dinë ata. Mund ta dinë ata këtë pyetje. Pse janë të katërt ushtarë? Jo, absolutisht. Nuk janë të fushës. A nuk janë të fushës. Në qoftë se ti nuk ke dëshirë të përdorësh edhe variantin e miqve, ka dy elementë, mendoj që mund të tërhiqesh ose pjesa tjetër të riskosh. Unë them që të ta Nuk do ta përdorësh ndihmën e mikut. Nuk do ta përdor ndihmën e mikut. Dhe mendoj se do tërhiqem. Domethënë do Përdore vllanë, merre një herë vllanë. Përdore ndihmën edhe po e shikon se nuk është i saktë as vllai, mund të vazhdosh të tërhiqesh përsëri. Po përdore. Atëherë Gjergji, ta thërrasim Po mirë, po e marrim një herë vllain. Atëherë regjia ju lutem na bëni lidhje me vëllanë e Gjergjit që quhet Ardian Robo. Ardian Robo. Ardian është i martuar apo beqar? Jo, është i fejuar. I fejuar ai? Po. Ai e ka vënë vulën. E ka vënë vulën. Mirë shumë. Mirë shumë. Alo. Alo, përshëndetje Ardian. Përshëndetje. Agron Llaka jam, ju flas nga show kuizi më i famshëm në botë kush do bëhet milioner. Përballë kam vëllain tuaj Gjergji, i cili në një moment të zhvillimit të lojës ka nevojë për ndihmën tuaj. Ju çfarë profesioni keni Ardian? Urdhëro? Çfarë profesioni keni? Unë kam mbaruar, jam diplomuar për mësuesi. Po? Për, për anglisht, domethënë mësuesi anglisht, këtu në Korçë. Jepni mësim apo? Jo, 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 aktualisht Mirë bën, jo. mirë bën, ç'e do. Çka po duhet. Atëherë, të kuptohemi, jemi në momentin që vëllai juaj ka nevojë për ndihmën tuaj dhe ju po, kaloj me po. njëherë Gjergjin. Ardi. Ha Gjergji. Pyetja është kjo, zbutja e gjendjes së acaruar në marrëdhënie diplomatike ndërkombëtare ose në mes dy shteteve njihet si detant, detencion, demision apo garanci? Zbutja e shteteve? Zbutja e marrëdhënieve të acaruara ndërmjet shteteve. Marrëdhënieve të acaruara midis shteteve, si quhet. Edhe 9 sekonda shpejt. Detencion, demesion, garanci, detant. Detencion, demesion, garanci. Shpejt, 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 shpejt. Megjithatë, kthehemi në versionin tuaj. Ju? Unë nuk kam asnjë alternativë që domethënë të ketë një përqindje të madhe të saktë, kështu. Unë Agron po tërhiqem nga nga gara me këtë shumë sepse nuk mund të rrezikoj domethënë duke normal ditur përgjigje. Të tërhiqesh nuk është turp. Edhe alternativën Duhet të kuptohemi. E mikut e e shfrytëzova, mirëpo pra përgjigja juaj përfundimtare në këtë rast është që të tërhiqem nga gara. Tërhiqeni. Gjithë Keni fituar 650 euro, jeni tërhequr. Në rast se, do themi, do kishit vazhduar lojën, do ishit përgjigjur pyetjes, çfarë varianti do kishit zgjedhur? Për mua do ishte alternativa D, garanci. D garanci? Bëre mirë që u tërhoqe Gjergji se ishte përgjigje stër stër gabuar. Përgjigja e saktë është detant. Gjithsesi, faleminderit që ishe fiton. Unë të uroj gjithë të mirat, një fejesë të shpejtë, edhe pse në martesë, dhe pastaj le të provojë shansin Ola një herë tjetër. E përcjellim Gjergjin duke i uruar gjithë të mirat. Faleminderit i dashur mik. Kalofshi mirë, të fala Korçës. Më lejoni, besoj dhe në emër të publikut, ta falënderojmë Gjergj Robën për emocionet që solli në show quizin tonë dhe të vazhdojmë përsëri me 7 kandidatë të tjerë për të vazhduar lojën për të zgjedhur kandidatin tjetër, pra kthehemi sërish në lojën e gishtit më të shpejtë. Besoj se e keni atë qetësi të duhur e domosdoshme për... Ha, jemi gati? Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe, Fatmir. Bëhet qefi. Ju lutem, Flori, më ndihmoni. Më ndihmoni. Më ndihmoni. Kujdes, kujdes. Kujdes. Ashtu. Jeni rehat? Jeni? Faleminderit juve. Natyrisht të vazhdojmë lojën përballë meje ndodhet Fatmir Hoti, nga Juniku, i martuar dhe ka 4 fëmijë, ka përfunduar shkencat politike, aktualisht punon në kuvendin komunal të Junikut. Duke të falenderuar për iniciativën që jeni pjesë e këtij kuici, ndoshta nuk është pjesë e etikës, por gjithsesi unë vlerësoj guximin dhe kurajon për shkak të handikapit që pashë tek ju. Kush është shkaku i këtij handikapi? Mund, në qoftë se nuk e ke bezdi, të na e thuash. Unë kam qenë ushtar i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës që nga fillimi, e unë jam plagosur në Koshare me 11 prill, ditën e tretë të luftës në Koshare, me dy plumba në kokë. Ju për këtë shkak e keni handikapin? Po. Hemi E ftoj gjithë publikun të çohet në këmbë. Në nderim dhe respekt të kontributit tuaj dhe qindra të tjerëve që janë të rënë për një ëndërr të stërmadhe dhe historike të të gjithë shqiptarëve, për lirinë e Kosovës. Faleminderit. Pra, pavarësisht se çfarë rezultati do ketë kuici, që signifikon një milioner dijesh, por milioner quhet ai që fiton një premio prej 50.000 eurosh, ju përballë meje jeni një miliarder ëndrrash. Sepse realizimi i një ëndrre kaq të madhe nuk mund të vlerësohet as me miliona, as me miliarda, sepse njerëzit kanë dhënë dhe jetën. Edhe kjo është ndoshta edhe ajo pjesa që ne të tjerët, të cilët në një farë mënyre e kemi arritur këtë fryt për shkak të kontributit tuaj, të përulemi vazhdimisht përballë kësaj fisnikërie, patriotizmi, atdhetarie të shquar tuajën. Gjithsesi, duke falënderuar, le të kthehemi në pjesën tjetër, në pjesën e, e lojës. Unë uroj mbarësi për ju, për familjen tuaj, për gjithë të dashurit, paçim fat, jetë dhe lumturi. Faleminderit shumë. Ë, në një farë mënyre biografinë tuaj e mësuam, ju sot në këtë lojë jeni i shoqëruar nga Kunati, gjithsesi miku im Xhavit Gaxherri. Kunati. Kunati. Kunati, po. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, faleminderit. A ndiheni mirë? Mirë, shumë faleminderit. Më vjen jashtëzakonisht mirë dhe më duket se është përzgjedhje që ju jeni shoqëruesi në këtë rast, mbështetësi. Pra, jemi gati të fillojmë Fatmir, besoj se njiheni me rregullat e lojës së kuicit tonë, por gjithsesi unë jam i detyruar që t'ju informoj sërish. Janë 15 pyetje të ndara në tre nivele, niveli i parë i garantuar 250 euro, niveli i dytë 1750 euro dhe premio e madhe 50.000 euro. Keni tre ndihma. Telefonoi një miku, ndihma e publikut 50 me 50. Menjëherë pas kësaj, ju nisni rrugën për t'u bërë... Milioner! U bësh, u bësh. Atëherë, pyetja e parë. Kush e zbukuron njeriun sipas një thënieje? Dukja, sjellja, paraja, parukieri. Po, edhe mundet me qenë edhe parukieri edhe paraja, po në këtë rast përgjigja përfundimtare është sjellja apo virtyti që e zbukuron njeriun. Ke shumë të drejtë, je tepër i saktë, sepse vërtet paraja dhe parukieri të zbukurojnë, po sjellja është një zbukurim. Saktë, saktë, saktë. Vazhdojmë me pyetjen e dytë. Cila përdoret për të kapur thëngjij të ndezur ose për të përpushur zjarrin? Masha, motovilja, qestja apo fillorja? Në zhargonin shqiptar të linguistikës shqiptare është e njohur në këtë rast fjala masha është për të përdorur zjarr apo thëngjill apo Saktë, saktë, saktë. Saktë. Jemi në 50 euro i dashur Fatmir. Vazhdojmë me pyetjen 3. Si quhet reforma që ka të bëjë me pronësinë e tokës bujqësore? A. Territoriale B. Tokësore C. Agrare D. Rurale Në këtë rast pyetjen tonë kemi të bëjë se shumë herë në vendin tonë apo edhe në Shqipëri edhe në Kosovë janë bërë reforma agrare për përmirësimin e pronësisë së tokës apo Përgjigja juaj përfundimtare? Përfundimtare është në C, agrare. Je i sigurt për këtë? Patjetër. Pa. Edhe unë të them që ishe i saktë dhe të gjithë së bashku ju ftoj të shkojmë në publicitet. Rikthehemi sërish në show kuicin kush do të bëhet milioner. Përballë meje është kandidati Fatmir Hoti. Ju në këto momente jeni në nivelin e 100 eurove, sa i jeni përgjigjur pyetjes së 3. Vazhdojmë me pyetjen e katërt. Një kafshë është shyt ngaqë nuk ka. Brirë, gëzof, shalë, qumësht. Pa humbur kohë më tepër, në këtë pyetje mendoj se është përgjigja A, brirë. Mungesë brirë, nuk ka brirë është shyt. Pra përgjigja juaj e fundit është? është fundit A. Saktë. 150 euro. Vijmë te pyetja e pestë. Ajo është. Në kohën e sundimit Osman, Gjakova ishte nahije në Sanxhakun e Gjakovës, Pejës, Rahovecit, Deçanit. Kush është qyteti i madh këtu? Po, këtu Sanxhak Më i madh si qytet, kush është? Kjo ka qenë Kush është qyteti më i madh këtu, nga këto? Përmes Selman, Salmane kanë quajtur atëherë ato kronika që janë bërë në kohën e Perandorisë Osmane, po. atëherë këto nëpër rubrika në kronika kanë thënë që Gjakova ka qenë pjesë e Sanxhakut të Pejës. Atëherë, përgjigja juaj përfundimtare është? B, Pejës. B, Pejës. Po. E saktë. E saktë. Dhe e kam për kënaqësi të jap çekun e parë i dashur Fatmir me 250 euro. Faleminderit shumë. Ta gëzofshi. Faleminderit. Shoqëruesi? Po. Kush është mendimi juaj si po ecën loja? Ndihem i privilegjuar që jam në asistencë të Fatmirit, por unë do ta përmbledh me tri fjalë. Fatmiri ka qenë luftëtar i mirë, është vazhdon të jetë prind i mirë dhe besoj se do të jetë edhe lojtar i mirë, kështu që vetë të shihem në vazhdim. Po. Ju ç'familje keni Fatmir? Familja juaj përbëhet nga? Nga prindët, babai, nëna, po. katër fëmijët e mi. Po. Tre vëllezër dhe katër motra. Qofshi me jetë. Faleminderit. Po, nuk e zutë në gojë bashkëshorten? Po, kuptohet. Kuptohet bashkëshortja, kuptohet. Kuptohet. Ha, kuptohet normal. Po duke aluduar që unë i martuar, si më prezentuar të përpara, që jam i martuar atëherë unë. Në qoftë se ju do ta fitoni këtë shumë prej 50.000 eurosh, ku do ta përdorni, Fatmir? Varësisht prej nevoja familjare dhe personale. Nevoja janë të shumta. Sakt, sakt. Edhe unë uroj që le t'i shërbej. Le t'i shërbej. Uroj që të arrish te kjo premio dhe t'i shërbej jetës, shëndetit tënd dhe të familjes tuaj. Faleminderit. Vazhdojmë më tej? Vazhdojmë. Atëherë me pyetjen e 6, në të cilën shkoni në 350 euro. Pyetja është. Gestapo është titull djajsh, aradhë fashiste, shërbimi i fshehtë nazist apo pije freskuese? Duke ditur edhe pyetje ishte kjo pije freskuese. Etimologjinë e emrit që kjo është shërbimi i fshehtë nazist, domethënë ka kuptimin Geheim Staatspolizei, domethënë policia e fshehtë shtetërore naziste të Hitlerit ka qenë atëherë, përgjigja e fundit është në B, aradhë fashi, shërbimi i fshehtë nazist, në C. Për, C. Në C. Përgjigja ju përfundimtare është? Shërbimi i fshehtë nazist. E keni kulturën dhe njohurinë ju të tjerët që jeni të rinj? E dini çka qenë Gestapoa? Shumë bukur, përgjigja ishte e saktë. E saktë. Ju kaluat në 350 euro. Vazhdojmë me pyetjen e 7. Në të cilën shkoni në 500 euro, Fatmir. Pyetja është, nëse somnambulizmi është ecja në gjumë, atëherë somnilokuenca duhet të jetë qeshja në gjumë, të folurit në gjumë, vallëzimi në gjumë, gërhitja në gjumë. Varianti A është qeshja në gjumë, po. B të folurit në gjumë, C vallëzimi në gjumë. Në këtë rast shfrytëzuar xhokerin e publikut. A do ndihmën e publikut. Po. Në këto momente ndihma e publikut. Publiku jemi gati? Bëjmë gati pultet, telekomandën. Pyetja është, nëse somnambulizmi është ecja në gjumë, atëherë somnilokuenca duhet të jetë A. Qeshja në gjumë, B. Të folurit në gjumë, C. Vallëzimi në gjumë, D. Gërhitja në gjumë. Jemi gati? Votimi filloi tani. Të shikojmë rezultatet. A-ja ka 9%, të folurit në gjumë 83%, vallëzimi në gjumë 8%, gërhitja në gjumë 0%. Sipas përqindjeve në një farë mënyre... Do të besoj publikut dhe të përqindje përfundimtar është të folurit në gjumë. Në përqindje përfundimtar është në B, të folurit në gjumë. Të folurit në gjumë, përgjigja përfundimtare, unë ta thashë që nuk ke vetëm një publik që të duartroket, por që edhe të ndihmon. E saktë, e saktë. Nga greqishtja som, som është gjumë, ndërsa lokuencë është të folurit. Oh, pse kjo të folurit në gjumë është som, somnilokuenca? Tani e mora vesh se nga se vuan gruaja ime. Gjithë natën në gjumë thotë, lek agron lek, lek agron lek, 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 lek. Tani ia gjeta. I them ti je somnilokuente. Fatmir, ju porsa keni fituar 500 euro. Janë bërë tuajat jemi në pyetjen e 8. Uroj të vazhdojmë gjatë. Keni përdorur një ndihmë, ndihmën e publikut. Tregohu i kujdesshëm dhe mos nxito në përgjigje. Vazhdojmë me pyetjen e 8. Gajdja është instrument tradicional i malësorëve skocez, zviceran, bask, polak. Gajdja është instrument muzikor me frymë që e përdorin edhe ne shqiptarët, mirëpo këtë rast skocezët e kanë edhe si maskotë kombëtare, edhe gajdin edhe ato fundin e me ngjyra. Mos u lodh më tutje përgjigja juaj përfundimtare? Në në, skocez. Po? Përgjigja juaj përfundimtare? Përgjigja e fundit në në, skocez. E saktë. E saktë. Jemi në kuadrin e 650 euro. Vazhdojmë me pyetjen e 9 dhe në qoftë se e gjeni shkoni në 850 euro. Pyetja është. Kush ishte kundërshtari i fundit i Luan Krasniqit? Aleksandr Dimitrenko, Brian Minto, David Bostis apo Timo Hoffman? E njihni bokserin tonë të famshëm? E kam gjeneratë, një klasë jam kam me ta. Urdhëro? Gjeneratë, e vendas e kam, Junikut. Bukur shumë. Mirë ka qenë me mësime Luani? Shumë mirë. Ha? Se mund të jetë sportist shumë i mirë, po, po ka qenë... Mirë me sport ka qenë, po edhe edhe me mësim ka qenë mirë, po edhe me sport edhe më po, mirë. Po, veç asaj që keni qenë shok klase, e patjetër që e ke ndjekur sportin e tij. Po, atëherë? Unë i kom përcjell gjitha këto ndeshje, po më duket se i fundit ka qenë Dimitrenko. Timo Hoffman ka qenë përpara Dimitrenkos. Për, për të hekur mëdyshjen, do ta përdor xhokerin 50-50. Atëherë ju lutem regjia, dy variantet që janë më të padobishme, m'i largoni. Atëherë për... Atëherë, variantët ngelen A-ja dhe C-ja. Fundit është A, Aleksandr Dimitrenko. Pra, përgjigja juaj e fundit Dimitrenko. Përgjigja juaj përfundimtare? Po, Dimitrenko. A, Dimitrenko. E saktë. E saktë. Fatmir, me pyetjen e 10 ju kaloni në 1750 euro, pra automatikisht dyfishohet shuma. Prandaj bëj kujdesin, ke lënë pa përdorur vetëm telefonoji një mikut. Uroj që ta përdorësh sa më larg. Gjithsesi, duhet të kesh kujdes në përgjigje, mos u nxito. Atëherë vazhdojmë me pyetjen e 10. Ajo është Cilën kompani e kanë bashkëthemeluar Sergey Brin dhe Larry Page? Yahoo, Google, Nokia, Intel. Paskemi shumë dilema këtu në këto momente, me sa shikoj. Një, Yahoo e Google jam ma shumë dilemë, po Nokia është kompani finlandeze, këta nuk, nuk asociojnë. Inteli është kooperatë e Microsoftit, atëherë edhe kjo bjen për kombinimi. Ndonjë mik, mbase E kom djalin e axhës, djalin e axhës. Domethënë ka një gjë i dashur Fatmir, po, domethënë po, po. që në dorë e ke që në qoftë se e shikon se nuk mundesh. Fjalë edhe mund të tërhiqesh, por them të kërkojmë një ndihmën e një miku mbase na e pasuron dhe dalim. E kam në telefonin e Luan Hot. Luan, Luan Hot. Teknologjisë informative. Atëherë kërkojmë Luan Hotin, regjia na mundësoni lidhjen. Urdhëro. Alo, përshëndetje Luan. Përshëndetje. Agron Llakaj, ju flas nga studioja e famshme e show quizit më të famshëm botë kush do bëhet milioner. Ju përshëndes. Përshëndetje zotëri Llakaj. Si jeni? A jeni mirë? Mirë, faleminderit. Familja, punët në përgjithësi? Mirë, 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 ecën. Gëzohem, besoj se ka filluar një vit i mirë dhe i mbarë. Mirë, mirë, faleminderit. I dashur Luan, në këto momente përballë meje ndodhet Fatmir Hoti si lojtar në këtë show quiz. Po, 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 dhe ai ka nevojë për ndihmën tuaj. Jemi në pyetjen e 10. Shumë mirë, po. Tani dhe do të mundohem të ndihmoj. Po. Atëherë Fatmir, Luki. Cilën kompani e kanë bashkëthemeluar Sergey Brin dhe Larry Page? A. Yahoo, B. Google apo C. Nokia apo D. Intel? Edhe një herë emrat, lutem. Sergey Brin dhe Larry Page, cilën kompani e kanë bashkëthemeluar? Yahoo në A, B. Google apo C. Nokia apo D. Intel? Për Yahoo jam ma shumë. Yahoo, ani, do të besoj, pavarësisht. S'jam shumë i sigurt, po për Yahoo jam. Desh ka desh, faleminderit shumë. Atëherë, a ishte a, a ishte i sigurt për veten e vet? Po, edhe përderisa e tha që... Nuk kam mujtë me... Po. Deri në këto momente as nuk më kujtohen këta dy emra. Me keqardhje mund të them që... Mos të besojmë. Të tërhiqesh, sepse risku është ky, në momentin që ju pranoni të tërhiqeni, keni 850 euro që janë tuajat, se në qoftë se nuk tërhiqeni dhe përgjigja juaj është e gabuar, ju ktheheni në pozicionin fillestar të 250 eurove. Natyra jeme të tërhiqem derisa nuk ka ndodhur, atëherë nëse është më arsyeshme për mua dhe për këtë emision, po hera e parë është dikon si tërhiqem unë. Deri tani s'jam tërhekë kurrë. Këtu, në këtë rast, nuk u bëhet fjalë se, ashtu sikurse e thatë ju që është tërheqje nga një betejë. Mendoj se tërheqja në filozofinë e shqiptarëve duhet të zërë sa më shumë vend. Ne bëjmë debat edhe kot. Ne bëjmë sherr edhe kot. Dhe duhet të gjejmë patjetër brenda vetes moralin që të tërhiqemi, se në fund të fundit bëjmë keq, nuk bëjmë mirë. Kurse në këtë rast kemi një gjë. Duhet të kemi në xhep 850 euro, po të tërhiqemi. Po mos tërhiqemi 250 euro. Nuk besoj se është trimëri, domethënë Fitore Pirros. Kurse po ta kishe godit. Pra përgjigja juaj përfundimtare në këtë mes jeni të tërhiqeni. Pra ky është vendimi juaj. Pra, në këto momente Fatmir Hoti tërhiqet nga loja duke u bërë fitues e 850 euro. Po në qoftë se do ishte varianti që do vazhdonit lojën dhe ju nuk do ishit tërhequr, kush do të ishte përgjigja juaj, varianti juaj përfundimtar? Unë do të kisha marrë përgjigjen përfundimtare Intelin, dhe Intel. Intel. Nuk, po, pavarësisht se tha Leoni, Yahoo, po ma shumë me asocion Inteli. Do kishit zgjedhur Intelin. Nejse, për momentin unë Të ftoj ty edhe publikun të kalojmë kalojmë për disa momente publicitare dhe rishifemi sërish të shikojmë se çfarë varianti kemi dhënë. Dhe bëtë shumë mirë që u tërhoqët i dashur Fatmir, sepse përgjigja varianti Intel Ishte i gabuar. Më vjen mirë që ju keni 850 euro në xhep. Varianti i saktë do të ishte Google. Google, i cili është Lançuar për herë të parë në 4 shtator të vitit 1998. Fatmir, janë dy tërheqje. Ti u tërhoqe me 850 euro. Në këto momente duhet të tërhiqet edhe kuici sepse koha e lojës reale, koha e, e, e fizike e lojës mbaroi, kështu që ë jam shumë i sigurt duke ftuar edhe telespektatorët kudo që na ndjekin, të dashur miq, Ishte show kuici i radhës. Ju ftoj që vazhdimisht të vazhdoni të aplikoni në show kuicin më të famshëm në botë, kush do bëhet? Mirutakofshim të hënën tjetër, deri atëherë mirupafshim. Ju ftoj të gjithëve.